Pak më herët në një lidhje të drejtpërdrejtë me Breaking, zot Xhafer Ai ka qenë dhe ish-ministri i Partisë Demokratike, zoti Aldo Bumçi, i cili i pyetur sa i takon kësaj ndasie, që është brenda grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ka theksuar se nuk ka rëndësi ndarja që ekziston në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, sepse Partia Demokratike me në krye zotin Sali Berisha zotëron bazën. Çka është e rëndësishme për zgjedhjet e 14 maj? Si qëndron e vërteta, zoti Xhafer Ai? Unë mendoj që në mënyrë të padiskutueshme zoti Bumçi ka pasur të drejtë dhe askërkush nuk e kanë kundërshtuar faktin që Partia Demokratike që kontrollohet nga zoti Berisha zotron bazën kryesisht militante të Partisë Demokratike. Dhe ky është edhe problemi që unë do kisha shumë dëshirë që gradualisht ta fillonte ta kuptonte edhe zoti Bumçi. Që të gjitha palët bien dakord që zoti Berisha e mobilizon qartazi shumë mirë dhe shumë fort një pjesë të bazës militante të PD-s. Problemi që fillon dhe mbaron me zotin Berisha, për të cilin ne kemi bashkëpunuar dhe kemi bashkëpunuar shumë mirë, i cili ka drejtjet e veta, ka kontributet e veta për Partinë Demokratike dhe për Shqipërinë, se për të bërë një parantezë, sot është 12 vjetori i liberalizmit të vizave. Sot është marrë vendimi final se 12 vjet më parë, gjatë kohës së qeverisjes së Partisë Demokratike. Pra në mënyrë të padiskutueshme ka kontributet e veta. Problemi është që jemi në një situatë të cilën nuk kemi më nevojë të ndajmë opinione ne dhe zoti Bumçi e të tjerë, sepse kemi 6 marsin. 6 marsi ishte një evidencë e shkruajtur me numër votash, sondazh një pjesë të konsiderueshme të popullit shqiptar në 6 bashki, dhe sondazhi tregoi që Berisha mundi qartasi grupimin e zotit Basha, po si zoti Berisha dhe grupimi i zotit Basha u mundën qartasi nga zoti Rama, që do të thotë me formulime të tjera, Berisha mobilizon shumë mirë një pjesë, po nuk mobilizon dot të gjithë PD-n, dhe duke qenë në gjendje të mos mobilizojë dot të gjithë PD-n, kuptohet që është akoma më pak në gjendje të mobilizojë dhe elektoratin gri. Dhe i gjithë problemi me gjithë respektin që kemi për kontributin e zotit Berisha, qëndron pikërisht tek fati që do ketë Partia Demokratike dhe Shqipëria. Kemi një regjim që duhet rrëzuar, dhe regjimi është arrogant, regjimi sillet në mënyrë arrogante edhe me ambasadën amerikane, sepse ndihet i sigurt, sepse dhe partnerët e ndjenjë që nuk ka kusht i zëvendësojë. Dhe në këtë konceptim, zoti Berisha po mban peng zhvillimet në Partinë Demokratike dhe në Shqipëri. Kjo nuk do të thotë që nuk është një aktor shumë i rëndësishëm, kjo nuk do të thotë që nuk ja vlerësojmë kontributet, kjo nuk do të thotë që kemi respekt dhe kemi bashkëpunuar shkëlqishëm në dëbitë Shqipërisë në kohën që kemi qenë bashkë. Problemi fillon dhe mbaron me faktin që jo vetëm 6 marsi, po dhe Berisha mbas zgjedhjeve të 2013-s e pranoi dhe dha dorëheqjen e parevëkueshme, nuk është vetëm problemi i Nongradës. Janë shumë probleme. E para humbja në 2013 me 1 milion vota. E dyta, një përgjegjësi shumë e madhe e zotit Berisha është se i fundit që duhet flasi për zotin Basha është zoti Berisha. Sepse zoti Basha është 110%, jo 100%, produkti i zotit Berisha. Askërkush nuk e njifte në Partinë Demokratike. E njifte vetëm vajza e zotit Berisha, që punonte me të në Holland apo në Bruxelles. E mori, e soli, e mbajti ministër shëtitës nga ministria jashme te ministria brendshme, tek Ministria Infrastrukturës, të tre ministrit më të rëndësishme të qytetit shqiptar, e mori bashkë me Metën, bën fushat më shumë se vetë Ulzim Basha për ta zgjedhur kryetar bashkie. Në 2013-ën, qofse është se do më shumë të vërtetat se nënën e tij, le t'ia thot, sepse e din gjithë demokratët, imponoi garën për të zgjedhur zotin Basha, e mbajti zotin Basha kur humbi në 2017-ën, e mbajti zotin Basha kur humbi në 2021-in dhe e hoqi zotin Basha në momentin kur zoti Basha i doli kundra interesit të tij personal. Pra këtu është një problem shumë i madh që ka leadershipi i zotit Berisha. Se në 2013-ën nuk mendoi ti sillte demokratëve një lider për të fituar zgjedhjet. Po në 2013-ën investoi ti sillte demokratëve një lider që garanton interesat e tij personale. Dhe për këtë arsye e solli dhe e mbajti. Dhe një nga shkaqet që kemi prap zotin Rama sot fillon aty. Që është i fundit që duhet të flasi për zotin Basha e të kritikojë zotin Basha. Se është 110% prurje e tij. Dhe në këtë konceptim, pra thash edhe një herë, respekt konsiderat e kemi pasur shef dhe ka qenë një shef serioz për mua në punën që kemi bërë, po sot jemi një situatë që vazhdimi tim politik dhe hezitimi për të bërë një hap mbrapa është garanci e vetme që ka Edi Rama. Do të rikthehemi këtij diskutimi, zoti Xhafer Ai, vetëm pas një hapësire të shkurtër publicitare.